Mirëmbrëma, të nderuar televizionistë, nisim emisionin qendror të lajmeve këtu në Ora News. Këto janë dhe disa nga titujt kryesor të lajmeve që do të ndjekim në vijim. Nesër mbledhja urgjente e Këshillit Mbikëqyrës vendos fatin e guvernatorit Fullani. Sistemi Teams nxjerr zbuluar drejtorin e Thesarit 30 herë jashtë shtetit në 6 muaj. Lufta në Facebook, nishani përgatit ramën për kthimin mbrapsht të hartës së re. Ambasadorja Çeke, marrveshja qeveri qes pozitive PD të bashkëpunoj për energjin. U kap me 278 kg kokain në Ekuador, identifikohet pas 2 muajsh dritaren Rexhepi. Ora News, të parët për lajmin e fundit. Për herë të parë, Këshilli i Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë do të ketë në rend të ditës pikën që do të përcaktojë dhe fatin e guvernatorit të Bankës së Shqipërisë Ardian Fullani. Burime të sigurta nga Banka e Shqipërisë për Ora News konfirmua se nesër do të ketë një mbledhje jashtë rradhe dhe përveç Fullani do të diskutohet edhe pozicioni i antarëve të Këshillit për të cilët ka pasur kërkesa publike dhe politike për dorëheqje. Nesër Këshilli i Mbikëqyrës i Bankës së Shqipërisë do të vendosë për fatin e guvernatorit Ardian Fullani, por edhe për fatin antarëve. Burime të sigurta për Ora News konfirmojnë se të njëjtën pritet një mbledhje urgjente ku për herë të parë pas skandalit në Bankën e Shqipërisë do të diskutohet hapur mbi përgjegjësitë e guvernatorit, por edhe antarëve në Këshill. Mbledhja do të fokusohet në një analizë të përgjithshme të funksionimit të Bankës së Shqipërisë me synim evidentimin e çdo shkelje apo përgjegjësie që përfundoi me skandalin e vjedhjes së rreth 713 milion lekëve në dikasterin më të lartë financiar në vend. Kjo mbledhje vjen edhe si presion i politikës, ndonse në qendrimet e saj ka qenë ndarë ku një pjesë bën përgjegjës Këshillin Mbikëqyrës duke përjashtuar guvernatorin, ndërsa pjesa tjetër fajson guvernatorin, ndërkohë pjesa elitare e politikës hesht duke e lënë këtë ngjarje në rrjedh të natyrshme. Mbledhja pritet të zhvillohet me debate të forta. Kjo reflektuar edhe në deklaratën publike të disa antarëve të Këshillit Mbikëqyrës. Ermelinda Meksi në përgjigje të kërkesës politike të kryetarit të Komisionit Parlamentar të Sigurisë, Spartak Braho, ka lënë të kuptohet se përgjegjës për këtë skandal është guvernatori Ardian Fullani dhe jo Këshilli Mbikëqyrës. Sipas saj, guvernatori dhe zëvendës guvernatorët janë punonjës me kohë të plotë në Bankën e Shqipërisë, si administrator dhe përgjegjës për bankën dhe kanë detyra ekzekutive, ndërsa antarët e tjerë të Këshillit Mbikëqyrës janë part-time në këtë funksion, duke ushtruar detyra jo ekzekutive. Gjithashtu, Meksi ka theksuar se me dorëheqjen antarëve të Këshillit nuk do të zgjidhet situata, madje sipas saj do ta fuste institucionin monetar qendror në një ngërç institucional, duke lënë pa kuorumin e nevojshëm për marrjen e vendimeve, aq të nevojshme kurdoherë, sidomos në situatën aktuale. Sistemi Teams ka zbuluar destinacionin e mundshëm të një pjese të parave të vjedhura nga thesari i shtetit. Ardian Bitra, që akuzohet për vjedhjen, ka dalë të paktën 3 herë jashtë vendit në harkun kohor të 6 muajve, por rekordin e mban ish drejtori i thesarit Dorian Çollaku, i cili për të njëjtin hark kohor ka bërë plot 30 udhëtime. Destinacionet e preferuara kanë qenë Greqia, Italia, Austria dhe Franca. Prokuroria e Tiranës ka zbuluar detaje shumë interesante nga sistemi Teams, që mund të çojnë edhe drejt destinacionit të mundshëm të parave të vjedhura nga thesari i Bankës së Shqipërisë. Sipas burimeve nga grupi hetimor, është konfirmuar për Ora News se gjatë 6 muajve të fundit, autori i vjedhjes së 7 milion dollarëve nga Banka e Shqipërisë, Ardian Bitraj, ka lëvizur 3 herë jashtë shtetit dhe të gjitha gjasat janë se destinacionit i grek ka qenë një kazino ku luan shifra marramendëse. Por ajo që ka qenë më shokuese për hetuesit është fakti se në 6 muaj ka qenë drejtori i Bitrajt, Dorian Çollaku, ai që ka thyer çdo rekord hyrje daljesh jashtë Shqipërisë. Sipas verifikimeve që konfirmohen për Ora News nga burime të sigurta hetimore, rezulton se ish drejtori i thesarit në Bankën e Shqipërisë ka dalë në 6 muaj plot 30 herë ose 10 fishin e vartësit të tij, që akuzohet si autori kryesor dhe i vetëm i vjedhjes së thesarit të shtetit. Burimet tanë se sistemi Teams ka nxjerrë përfundime shumë interesante, ku Çollaku ashtu si edhe Bitraj, destinacionin më të preferuar, kishin Greqinë, por rezulton se udhëtimet e shpeshta kanë qenë edhe drejt Italisë, Austrisë dhe Francës. Të gjitha këto konsiderohen për hetuesit si shumë dyshuese, por që mund të sjellin shumë të dhëna për zbardhjen e vjedhjes spektakolare të institucionit që ata drejtonin së bashku.
Me këtë informacione tavolinën e punës, hetuesit janë duke hetuar tashmë të gjitha lëvizjet e Çollakut dhe Bitrate, në mënyrë që të shohin edhe lëvizjet financiare edhe shpenzimet që ata kanë bërë në këto vende. Sipas burimeve, mësohet se në Greqi dyshohet se Bitrate, por edhe e më shumë gjasa Çollaku, frekuentonin një kazino të njohur në këtë vend, por ende nuk është konfirmuar fakti nëse ata kanë luajtur apo jo shumë të mëdha parash. Kjo e dhën mund të çojë hetimet në një rrugë interesante për të mësuar se ku shkuan miliardat e vjedhura me qese e mbeturinash në bankën e shtetit shqiptar. Ora News. Aty ku ngjarja ndodh. Debati online në Facebook mes Bujar Nishanit dhe Edi Ramës ka lançuar një tjetër përplasje mes presidencës dhe qeverisë. Reagimi i kreut të shtetit dhe replika e kryeministit kanë pothuajse zyrtarizuar kthimin për rishqyrtim të ligjeve të majorancës me dekret presidencial. Në radhë, për të marrë jonin Nishanit janë reforma territoriale, ligji për policinë e shtetit, KLD dhe marrëveshja me QEZ. Lufta e nxehtë mes presidentit dhe majorancës qeverisë së tashmë është e hapur. Presidenti Bujar Nishani përdori ligjin për shkollën e magjistraturës për të ndezur debatin me majorancën, ndërkohë që tereni për luftë u krijua me replikat në rrjetin social Facebook me kryeministrin Rama. Këtë javë debati do të intensifikohet pasi kreu i shtetit në dorë ka një listë me projekt ligje që pritet të kthehen për rishqyrtim në parlament. Burimet Ora News theksojnë se presidenti ndan qëndrim të kundërt me majorancën për katër projekt ligje mjaft të rëndësishme, të cilat u miratuan në mbyllje të sesionit parlamentar. Presidenti me dekretin e tij, ku do t'i jap argumente të holësishme, do t'i kërkojë kuvendit rishqyrtim nga e para për ndarjen e re administrative me 61 njësi vendore, e miratuar në mungesë të Partisë Demokratike, por me mbështetjen e Partisë për Drejtësi, Integrim dhe Unitet. Një tjetër ligj që presidenti do t'i kthejë kuvendit është edhe ai për Këshillin e Lartë të Drejtësisë, ku dispozitat e tij hapin në rrugë shumicës të shkarkojë dy anëtarët e propozuar nga kuvendi në KLD, çka sjell edhe ndryshim të nënkryetarit të këtij institucioni. Ligj tjetër që cilësohet i papranueshëm nga presidenti është edhe ai për policinë e shtetit. Ndonse ky ligj ngriti debate të shumta edhe mes radhëve të majorancës, duke i nënshtruar ndryshimeve të shumta, byroja e hetimit vlerësohet se dublon kompetencat e prokurorisë dhe për këtë arsye do të kërkohet rishikimi disa neneve. Dhe marrëveshja e qeverisë shqiptare me QEZ-in në optikën e kushtetueshmërisë së presidentit mbetet e papranuar, duke vendosur në këtë mënyrë t'ia kthejë kuvendit. Marrëveshja e qeverisë shqiptare që i jep QEZ-it rreth 95 milion dollar për mbylljen e arbitrazhit ndërkombëtar ka sjell debat në politikën shqiptare, duke u cilësuar korruptive dhe në shkelje të interesave të qytetarëve. Një tjetër ligj në tryezën e punës së presidentit është edhe ai i pensioneve, për të cilin kreu i shtetit ka vendosur ta kalojë në heshtje. Muaj shtator, me fillimin e sesionit të ri parlamentar, do të ballafaqojë në kuvend në 5 raste presidentin me majorancën, ku pritshmëria për diskutime të nxehta është e lartë, pasi në vazhdimsi dekretet janë cilësuar të dobta. Që prej 2 muaj është dritar Recepi, një shqiptar i shumë kërkuar në Itali dhe në Belgjik, mbaj arrestuar në Ekuador pa emër, i akuzuar për tentativën e trafikut të 278 kg kokain në Shqipëri. Pas shumë verifikimesh në Tiranë dhe Bruxelles, Interpoli ka arritur të zbuloj se pas pasaportës false greke, që ndron një nga shqiptarët më të kërkuar në Europë, dritar Recepi. Interpol njofton se i konsideruari si një nga 10 personat më të kërkuar në Europë, i aratisur disa herë nga Burgu, shqiptari Tritan Recepi është arrestuar në qershor të këtij viti në Ekuador. 34 vjeçari i shpallur në kërkim ndërkombëtar pjesë e kartelës së kuqe të Interpolit konsiderohet edhe si koka e një rrjeti të trafikut të kokainës, pasi në momentin e arrestimit të shkapur me 278 kg kokainë. Ai është aratisur nga paraburgimi policor në Durrës në vitin 2006, pasi ishte arrestuar për vrasjen me paramendim të një oficeri policie dhe për zotrim të armëve ushtarake, për të cilat më vonë u dënua me 25 vjet burg. Pas arrestimit të tij në Holand në vitin 2008, Recepi ishte përfshirë në aratisje nga Burgu edhe në Itali, e së fundmi në Belgjik, pasi ishte dënuar për veprat penale të trafikimit të drogës dhe vjedhjes me dhunë në Belgjik. Në faqen zyrtare, Interpol njofton se pas koordinimit me policinë e Ekuadorit, atë italiane, belge, por edhe me policinë shqiptare, për të cilat shprehet edhe vlerësime për bashkëpunimin, ka mundur të identifikoj të shumë kërkuarin dritan Recepi, i cili ishte arrestuar në fund të qershorit, bashkë me disa persona të tjerë gjatë një operacioni policor në Quito të Ekuadorit,
por duke përdorur identitet të rrem. Arestimi dhe identifikimi pozitiv i këtij të arrestuarit rrezikshëm është një sukses për të gjitha agjencitë e zbatimit të ligjit të përfshira. Kjo tregon efektivitetin e bashkëpunimit ndërkombëtar policor dhe nënvizon vlerën e mjeteve globale policore të Interpolit dhe shërbimet, është shprehur drejtori ekzekutiv i shërbimeve policore pranë Interpolit, Jean-Michel Louboutin. Autoritetet në Shqipëri, Belgjikë, Ekuador dhe Itali janë për të përgëzuar për rolin e tyre në bashkëpunimin për zbatimin e ligjit në mbarbotën, për të sjellë para drejtësisë një individ të kërkuar ndërkombëtarisht për vepra shumë të rënda, shtoi Matei zyrtari i Interpolit. Katër viktima janë shënuar në katër aksidente gjatë orëve të fundit në rrugët e vendit. Dy persona kanë humbur jetën në superstradën Laç-Fush-Kruj për shkak të shpejtësisë së madhe, ndërsa në aksin Kakavi-Gjirokastër një automjet me targa greke ka përplasur për vdekje një 40 vjeçare nga Libohova. Ndërkohë, një 21 vjeçar nga Mitrovica ka humbur jetën në tunelin e Kalimashit kur makina me të cilën ai udhtonte doli nga rruga. Katër viktima në katër aksidente të ndryshme janë shënuar në harkun kohor të 24 orëve. Në aksin Rrëshin Kalimash në afërsi të tunelit, ka dalë në rruga si pasojë shpejtësisë së madhe një automjet me targa kosovare. Për pasojë ka mbetur vdekur shtetasi Iridon Fejzo, 21 vjeç nga Mitrovica, dhe dy të plagosurit Ardian Fejzo, 26 vjeç dhe Fidan Ismaili, 32 vjeç, i janë dërguar për të marrë ndihmën mjekësore në spitalin e Kukësit. Të rinjt kosovar ishin në Shqipëri për pushime, ndërkaq më herët përgjatë superstradës Laç-Fush-Kruj dhe në aksin Gjirokastër-Kakavi, mëngjesin e sotëm ka humbur jetën 19-vjeçari Anton Leshi, i cili drejtonte një automjet tip Peugeot me targa LA2718A. Mjeti drejtuar prej 19-vjeçarit ka humbur kontrollin dhe përpasoi është përplasur me një shtyllë në vendin e quajtur kthesa e Patokut. I riu ka humbur jetën në vend, ndërsa pasagjeri, njëkohësisht vëlla i viktimës, Petrit Leshi, ka marrë plagë në tru por nuk ka rrezik për jetën. Nga verifikimet e policisë, ka rezultuar se mjeti ishte në shpejtësi të madhe në rastin e aksidentit, çka ka bërë që drejtuesi të humbë kontrollin e të dalë nga rruga. Ndërkohë, në orët e mesnatës, po në aksin Laç-Fush-Kruj, në një tjetër aksident ka humbur jetën 26-vjeçari Alfred Gjini, i cili udhtonte si pasagjer në automjetin Renault Clio me targë AA012IP, që drejtohej nga shtetasi Eduard Çakoni, nga Laçi 28 vjeç, i cili ka mbetur i plagosur. Plagë ka marrë dhe një tjetër person, Armando Çakoni, që udhtonte në të njëjtin mjet. Të plagosurit u dërguan në urgjencë në spitalin e traumës në Tiranë, por për 26-vjeçarin Alfred Gjini nuk mund të bëhej më asgjë pasi kishte ndëruar jetë. Ndërkaq, në jug të vendit, në aksin rrugor Kakavi-Gjirokastër, në vendin e quajtur Sofratik, automjeti Opel me targa greke, që drejtohej nga Grigor Maglara, 51 vjeç nga Vrisera Gjirokastër, ka përplasur për vdekje 40 vjeçare me iniciale MB nga Libohova, e cila ka tentuar të kaloj rrugën. Për pasoj, 40 vjeçaria ka mbetur e plagosur rënd dhe është transportuar me helikopter për në Tiranë, por rrugës ka ndëruar jetë. Policia ka shoqëruar drejtuesin e mjetit, ndërkohë që shkak për aksidentin është bërë prerja e papritur e rrugës nga viktima. Ambasadorja e Çekisë në Tiranë, Tomasova, ka vlerësuar pozitive marrëveshjen mes qeverisë shqiptare dhe kompanisë ÇES Shpërndarje nga Korça. Diplomatja i bëri thirrje opozitës që ka denoncuar këtë marrëveshje të bashkëpunojë për zhvillimin e sektorit energjetik. Ambasadorja e Republikës së Çekisë në Tiranë, Bornislava Tomasova, ka komentuar për herë të parë marrëveshjen e qeverisë shqiptare me kompaninë çeke ÇES. Duke folur nga Korça, Tomasova tha se marrëveshja që kundërshtohet nga Partia Demokratike është një çështje e cila kërkon frym bashkëpunimi me qëllim që sektori energjetik të zhvillohet më tej. I strongly believe that Sa i përket kundërshtimeve, dua të them që në këtë proces janë të përfshira shumë palë, jo vetëm opozita dhe qeveria, por edhe shteti çek. Për të kundërshtimeve, tani është koha që opozita dhe qeveria të gjejnë gjuhën e përbashkët dhe të bashkëpunojnë me qëllim që ky sektor të ecë përpara. Çekia është vendi i Bashkimit Evropian, ndërsa Shqipëria kandidate dhe si e tillë duhet të ketë frymë bashkëpunimi, pasi në drejtimin bilateral nëse nuk gjendet gjuha e përbashkët, atëherë sektori energjetik do të ketë probleme. Tomasova foli gjithashtu edhe rreth reformës territoriale, duke u shprehur se pretendimet e opozitës për të bojkotuar zgjedhjet lokale nuk qëndrojnë. Reforma administrative teritoriale është mjaft e rëndësishme për Shqipërinë,
Ajo mbi të gjitha do bëjë një riorganizim të territorit dhe do të shkurtojë shpenzimet administrative. Unë di që komisioni ngritur për të ka punuar fort edhe me konsultimet në terren. Di gjithashtu që opozita është ftuar disa herë që të bëhet pjesë e saj, por nuk ka pranuar. Ndërsa mund të them që pretendimet e Partisë Demokratike për të mos u futur në zgjedhjet lokale nuk qëndrojnë, pasi është populli që vendos se kush do t'i qeverisë ata në zgjedhjet lokale. Ambasadorja e Republikës Çeke bëri deklaratat e saj gjatë hapjes së festës së përvitshme të birrës që organizohet në Korçë. Partia Demokratike ka sulmuar ashpër për kreun e policisë shtetit duke i publikuar para medias dy raste të rrahjes dhe çarmatosjes së uniformave blu. Deklarata e Silvi Bardhit ka nxitur dhe reagimin zemërues të kryeministrit duke quajtur qëndrimin e selis blu si mbështetje morale për krimin, por siç është kthyer në tradit tashmët, kryeministrit i ktheu përgjigje kreu i opozitës. Partia Demokratike në vazhdimsi ka akuzuar Ministrinë e Brendshme për dështim në vendosjen e rendit dhe sigurisë në vend. Por sot, ndryshe nga ç'kemi dëgjuar, opozita ka theksuar se prej grabitjeve nuk janë vetëm qytetarët, por edhe vetë efektivët e policisë. Gjatë kohës që numruesi i par i votave për Partinë Socialiste lexonte shifra që nuk e bindnin as atë vetë, një lajm nga Shkodra ja hodhi poshtë të gjitha arritjet. Një polic u grabit, ju morën parat dhe arma shërbimit. Pikërisht në kohën që numruesi i par i votave të Partisë Socialiste, Didi shpallte rezultatet e punës së tij. Dhe pak ditë më parë, një tjetër polic në Tiranë u grabit dhe u çarmatos në mes të ditës. Por tashmë, kthyer në traditë, debati u zhvendos në rrjetet sociale mes kryeministrit dhe kreut të opozitës. Kryeministri Edi Rama në Facebook ka akuzuar opozitën si shpifse edhe mbështetëse morale e krimit. Sulmet e vazhdueshme plus shpifje e ofendime të shqupit ndaj policisë së shtetit, mbështetje morale për krimin e për rrugaqërin, vajmëdet Partia Demokratike. Ndërsa në përgjigjet e Ramës, Lulzim Basha shkruan se krimi dhe rrugaqët hanë pinë në një tavolin me kryeministrin. Krimi dhe rrugaçët hanë pinë në një tavolinë me kryeministrin, ndajnë favoret dhe shtetin si plaçk lufte me kryeministrin, janë futur në polici, administrat dhe kuvent për hesap të kryeministrit dhe i bëjnë karshillik ligjit, policis dhe me raste edhe ortakut kryeministër. Kur gishti tregon hënën, budalaj tregon gishtin. Agjencia e vlerësimit Moody's ka konfirmuar qëndrueshmërinë ekonomike të Shqipërisë sipas Moody's, kjo falmasave të konsolidimit fiskal të ndërmarrë nga administrata e re, edhe për shkak të marrjes së statusit të vendit kandidat për në Bashkimin Evropian. Agjencia e vlerësimit të kreditit Moody's ka konfirmuar vlerësimin B1 për obligacionet e qeverisë shqiptare, ndërsa parashikimi i kësaj agjencie ka mbetur në parametra të qëndrueshëm. Në raportin e saj, agjencia prestigjioze e vlerësimit të kreditit Moody's radhit disa faktor pozitiv, të cilët kanë eklipsuar dobësitë të cilat mund të kishin shkaktuar një vlerësim në rënje. Në një kohë që shumë vende janë përballur me një zhvlerësim nga agjencitë kryesore të vlerësimit të kreditit, Shqipëria poruan me sukses nivelin B1 dhe pritshmëritë janë për një vlerësim pozitiv në të ardhmen. Moody's përmend disa arsye kryesore që kanë ndikuar pozitivisht në këtë vlerësim. Ndër të parët faktor pozitiv, Moody's përmend masat e konsolidimit fiskal të ndërmarra nga administrata e re, sipas marrëveshjes së arritur me Fondin Monetar Ndërkombëtar, të cilat synojnë përmirësimin e performancës fiskale. Së dyti, Moody's vë theksin tek marrja e statusit të vendit kandidat për antarësim në Bashkimin Evropian, i cili është një tjetër faktor pozitiv që hedh themelet mbi implementimin e reformave institucionale dhe mbi tërheqjen e investimeve të huaja direkte. Edhe pse pagesa e detyrimeve të prapambetura për biznese do të rrisë deficitin fiskal për 2014-ën në 6.7% të prodhimit të brendshëm bruto, Agjencia e Vlerësimit të Kreditit beson se do të ndihmojë në lehtësimin e kushteve të kreditimit, pasi do t'i mundësojë kompanive të ripaguajnë huat bankare dhe do të jetë një faktor i rëndësishëm në qarkullimin e kapitaleve. Për sa i përket lajmeve negative, për llogaritjet e Moody's tregojnë se me shumë qasa gjatë këtij viti borxhi publik i Shqipërisë pritet të rritet në nivele mjaft të larta, në 74% të prodhimit të brendshëm bruto. Edhe pse, sipas vlerësimeve të saj, kjo kohë do të bjerë gradualisht duke filluar nga viti i ardhshëm. Në raportin e saj, Moody's këshillon qeverinë shqiptare të vazhdojë me implementimin e reformave, pasi ky fakt do të çojë në rritjen e vlerësimit për bonot e qeverisë shqiptare.
Sipas Moody's, realizimi me sukses i reformave në fushën e gjyqësorit do të përmirësonte konkurrencën dhe do ta bënte Shqipërinë më tërheqëse për bizneset e përrjedhoi vlerësimi për vendin tonë do të ishte më pozitiv. Kryeinspektori i arsimit të lartë Riona Isufaj tregoi sot për herë të parë të vërtetën e saj për diplomën e masterit që e ka vënë në qendër të akuzave të opozitës. Ajo tha se ka mësuar 4 vjet pas përfundimit të studimeve faktin se instituti ku ishte diplomuar nuk njihej nga shteti. Deklaratat kryeinspektoria i bëri pasi paditi në prokurori drejtues të lartë të një universiteti dhe dy deputet të Partisë Demokratike. Drejtoresha e inspektimit të ligjshmërisë pranë inspektoriatit shtetëror të arsimit e Jona Isufaj ndërsa ka paditur për shpifje tre drejtues të Universitetit Vitrina dhe deputetët demokrat Gens Polo e Luciano Boçi ka sqaruar të vërtetën e saj për diplomën e masterit. Në vitin 2005, unë si shumë qytetarë të tjerë Shqipërisë, ndërta dhe personalitetet njohura, u regjistrova në një institut për studime pas universitare. Barova studimet në vitin 2008 dhe në 2012 kur tentova të ekuivalentoj diplomën time, mora vesh se ky institut nuk njihet nga shteti shqiptar. Në këtë debat Isufaj bën një analogji me 6000 studentët e universiteteve të arsimit të lartë që humbën licencat, por me ndryshimin se sot ata kanë në krah shtetin si mbrojtës, të cilin ajo thot se nuk e kishte vite më parë. I kuptoj më mirë se kushdo tjetër. 6000 studentët e institucioneve të arsimit të lartë që humbën licencën. Vetë ata, ashtu si dhe unë dikur, investuan kohën dhe paratë e tyre në një institucion që kryen të veprimtari në kundërshtim me ligjin. Diferenca midis meje dhe këtyre studentëve është se atëherë shteti nuk ishte as gjikundi për të mlajmëruar as për lishmërinë e funksionimit dhe as për lishmërinë e mbylljes institucionit. Ndërsa sot, të 6000 studentët kanë shtetin në krah, si mbrojtës të tyre dhe si garanci që investimi nuk do t'ju shkojë dëm, ndryshe nga imi. Deklaratat kryeinspektoria Isufaj i bëri pasi dorëzoi padinë në prokurorinë e Tiranës. Padia solli reagimin e themeluesit të Universitetit Vitrina dhe deputetit Gens Polo, të cilët thanë se Jona Isufaj pranoi publikisht që ka doktoraturë falso. 5 punonjës të Bashkisë Tiranës janë ndaluar nga policia gjatë punës për ndërtimin e një nyjeje semaforike pranë shkollës Harry Fultz. Për këtë situatë, numri 2 i Bashkisë Kryeqytetit Eino Bozdo e tregoi gishtin e përgjegjësisë nga kryeministri Edi Rama. Bashkia e Tiranës akuzon kryeministrin Edi Rama se ka urdhëruar direkt policinë e Tiranës të marrin peng 5 punonjës të Bashkisë Tiranës në një konferencë për shtypërit kësaj ngjarje. Nën kryetarje në Bozdo tha se punëtorët e drejtorisë së përgjithshme numër 2 u ndaluan ndërsa ishin përgatitur për të filluar punimet në ndërtimin e një nyjeje semaforike pranë shkollës Harry Fultz. Pikërisht për të mos lejuar këtë investim, sepse binte ndesh me interesat personale të një individi, biznesmeni kësaj zone, i ka telefonuar kryeministrit dhe ky i fundit për të mos i prishur qefin miku të tij, ka urdhëruar personalisht strukturat drejtuese të komisariatit numër 3 që të ndërhyjnë dhe të marrin peng punonjësit e bashkisë. Kjo ndodhi denj vetëm për një vend totalitar. Tregon shumë se si ka pushuar se ekzistuari shteti ligjor në Shqipëri. Se si interesat klienteliste dhe lidhjet e shkurtra me Edi Ramën mundsojnë që qytetarë të lirë dhe në punën e tyre të rëmbehen dhe të mbahen në qeli pa asnjë shkak. Për këtë ngjarje të denoncuar më parë edhe nga drejtoresha e transporteve në Bashkinë e Tiranës, numri 2 i njësisë vendore të kryeqytetit, kërkoi ndërhyrjen e menjëhershme të kryeprokurorit Lalla, ambasadave të huaja dhe shoqatave për mbrojtjen e të drejtave të njeriut, që të regjistrojnë dhe të reagojnë përballë regjimit totalitar që sipas Bozdos po vendoset në Shqipëri. Megjithse eksamili pret gjatë sezonit turistik, disa mijëra pushues, qendrat shëndetësore të zonës i mungojnë disa prej pajisjeve elementare. Problemet janë bërë prezente vetë ministrit të shëndetësisë Beqa gjatë një inspektimi. Nga anë e tij, ministri tha se mbulimi i zonave turistike me shërbim 24 orë mbetet prioritet. Ksamili si një ndër pika turistike më tërheqëse në vend për pushuesi të shumë në numër që vizitojnë bregdetin Jonjan shfaqet me jo pak probleme sa i përket ofrimit të shërbimit shëndetësor. Në qendrën shëndetësore të Ksamilit mungojnë pajisjet bazë që e bëjnë funksionale atë. Drejtori Rahim Proda kërkoi nga ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj, i cili kishte ardhur për inspektim pajisjen e qendrës me aparat oksigjeni dhe autoambulancë. Ka probleme të duhet me një qëndër, oksigeni, duhet të shtim personeli. Unë do punojmë definitive. Gjatë një turi inspektime të qëndrave shëndetësore të ndërmara në vend kryesisht ato që kanë lidhje me turizmin, ministri Beqaj i tha se vëmendja dikasteri që drejton por edhe qeveris
është mbulimi i zonave turistike me shërbim shëndetësor 24 orë në 24. Plotësimi i mjekëve specialistë në gjithë territorin e Shqipërisë është një sfidë afatmesme. Ka bërë shtu që të krijuara prej shumë vitesh që nuk zgjidhen dot për një herë. Besoj se vitin e ardhshëm do të kemi më shumë prezencë të mjekëve të specialistëve ndryshme që duhen për sezonin turistik. Besoj se duhet të fokusohemi më shumë tek përfundimi me sukses i këtij sezoni turistik, me sa më pak fatalitete, me sa më kujdes shëndetësor më plotësuar. Ilir Beqaj prej kohësh ka nisur inspektimin e të gjitha mjediseve dhe qendrave shëndetësore spitalore, kryesisht ato bregdetare, ku ka parë nga afër gjendjen infrastrukturore të tyre, sikurse edhe problematike që i shoqërojnë. Aleatët e përhershëm SBA Francë-Britani janë bashkuar edhe në betejën për të shpëtuar të krishterët iraken të rrezikuar nga ekstremistët islamik në sinjar, ndërsa Shtetet e Bashkuara të Amerikës po dërgojnë ushqime dhe her pas here kryen sulma ajrore. Britania dërgon armatime për ushtarët iraken dhe Franca për forcat kurde që lufton ekstremistët. Ndërsa situata e civilve irakian të zhvendosur në malin e sinjarit rëndohet edhe më me kalimin e orëve, Shtetet e Bashkuara të Amerikës kanë dërguar edhe 130 këshilltarë të tjerë ushtarak në rajonin kurd në veri të vendit. Sekretari amerikan i mbrojtjes Chuck Hagel tha se forcat e marinës dhe të operacioneve speciale do të vëzhgojnë nga afër situatën humanitare, por nuk do të angazhohen në luftë. Ndërkohë sulmet ajrore të Shteteve të Bashkuara të Amerikës vazhduan, bëri të ditur Pentagoni duke theksuar se një avion i telekomanduar që njëstroi një bazë mortajash të ISIS pranë trupave kurde. SBA-t kanë konfirmuar gjithashtu edhe nisjen e furnizimeve me armatime të forcave kurde që njihen si peshmerga e që po luftojnë kundër ISIS në veri. Por ndërsa SBA-t po ndihmojnë me ushqime, për armatimet e luftës po mendojnë Franca dhe Britania e Madhe, ndërsa Londra tha se do të ndihmojë qeverinë e Irakut për të luftuar militantët e ISIS duke ofruar pajisje ushtarake. Po ashtu Londra premtoi helikopter për transportin ajror të refugjatëve jazidi, të cilët kanë mbetur të rrethuar në malin e sinjarit, pasi u dëbua nga shtëpitë e tyre nga ekstremistët. Ndërkaq Parizi zyrtar tha se do të dërgojë armatime për forcat kurde në mbështetje të luftës kundër ekstremistëve të Shtetit Islamik. Vendimi u bë i ditur nga vetë presidenti Holland, ndërsa për dorëzimin e armatimeve pritet drita jeshile nga Bagdadi. Në një deklaratë përshtyp zyra e presidentit francez thotë se armët do të shpërndajnë si përgjigje ndaj nevojës urgjente të shprehur nga autoritetet rajonale në Kurdistan. Matej Holland bën thirrje që komuniteti ndërkombëtar të mobilizohet përballë situatës katastrofike me të cilën po përballet popullsia e Kurdistanit iraken. Situata në malin e sinjarit ndërkohë ngjan si një shpërngulje apokaliptike, ku disa 10 ramira antarë të etnis jaziti kërcënojnë nga uria dhe etja në mes të vapës dhe nën rrethimin e ekstremistëve të ISIS, që i kanë kërcënuar me ekzekutim në rast se nuk ndryshojnë fe. Kamionët me ndihmë humanitare ruse po i afrohen kufirit me Ukrainën, ndërsa Kievi i paralajmëroi se ata do t'i nënshtrojnë një kontrolli shumë të imtësishëm dhe se në territorin Ukrainas duhet të jenë shoqëruar nga zyrtarët e kryqit të kuq ndërkombëtar. Por ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov tha se Moska ishte dakord me të gjitha kushtet e vendosura nga Kievi. Kamionët rus të mbushur me ndihmë humanitare për të gjithë vendet e goditura nga konflikti në lindje të Ukrainës kanë nisur ditën e dytë udhëtimit. Karvani me 262 makina ndaloi gjatë natës në qytetin Voronezh. Frika qëndron permanente tek autoritetet e Ukrainës, të cilat i tremben ides se Rusia mund të përdorë karvanin e ndihmave humanitare si pretekst për të pushtuar Ukrainën. Sipas informacioneve, kamionët që mbajnë rreth 2000 ton ndihma u larguan nga Moska të martën në mëngjes. Mediat ruse shfaqën ngarkesat në kamion, si grur, ushqim për fëmijë dhe medikamente, të cilat do të shkojnë për civilët e bllokuar nga luftimet mes forcave ukrainase dhe rebelëve prorus në lindje të vendit. Por menjëherë pas lajmeve të para, Ukraina ka vendosur kushte për hyrje në autokolonës humanitare në territorin e saj. Zëdhënësi i Këshillit të Sigurimit, Andri Lysenko, tha se kamionët do t'i nënshtrohen një kontrolli nga qeveria ukrainase dhe se duhet të jenë të shoqëruar nga zyrtarët e kryqit të kuq ndërkombëtar. Më pas, ministri i jashtëm rus Sergei Lavrov tha se Moska ishte dakord me të gjitha kushtet e vendosura nga Kievi. Lavrov shtoi se Rusia nuk kishte pranuar që ndihma të transferohen në automjete të tjera në kufi vetëm për shkak të kostos, duke shtuar se ishte vetmja kërkesë e Ukrainës për të cilën nuk ishte rënë dakord. Por mediat sërish hedhin dyshimin se ndihmat humanitare ka shumë gjasa të mos pranohen nga Ukraina. Fuqitë perëndimore kanë shprehur shqetësime se Rusia është duke përdorur ndihmat humanitare si një maskim
për të vënë trupat e saj në lindje të Ukrainës. Komiteti ndërkombëtar i Kryqit të Kuq, ndërkohë ka thënë se ende ka nevojë për më shumë garanci dhe informacion në lidhje me autokolonën e ndihmave. Por Moska e shikon ndryshe skepticizmin e Ukrainës dhe të Perëndimit. Zëdhënësi i Kremlinit Dmitri Peskov tha se Ukraina nuk e pranon ndihmën ruse për shkak të operacioneve të saj ushtarake absurde që po zhvillon në lindje të vendit. Të paktën 1500 persona kanë vdekur që kur Ukraina nisi operacionet ushtarake kundër rebelëve prorus. Luftimet në rajonin e Donjeskut dhe Luanskut që nga mesi i prillit kanë zhvendosur pothuajse 300.000 persona, shumica prej të cilëve kanë ikur drejt Rusisë. Ndërkohë, presidenti rus Vladimir Putin pritet në Krime të mërkurën për një takim me anëtarët e Këshillit të Sigurimit. Rusia aneksoi Krimen nga Ukraina në muajin mars, një veprim i cili shkaktoi raundin e parë të sanksioneve perëndimore kundër Moskës.